Besimtarët ortodoks, por edhe banorët të tjerë, kanë marrë pjesë në kryerjen e udhës së kryqit, apo të lëvizjes e epitafit të Krishtit në unazën e vogël të Kortës. Ky është një rit fetar që organizohet në mbrëmjen e të premtes së Zezë dhe shpreh dhimbjen e besimtarëve për kryqëzimin e Krishtit. Udhëtimi i epitafit në Kortë filloi me grumbullimin e besimtarëve në pesë kishat e qytetit, ku në fund u bashkuan tek sheshi para katedrales. Prej kësaj të fundit doli epitafi i Krishtit, i pesuar nga metropoliti i Korçës, Voskopojës, Kolonjës dhe Pogredecit, hirësia e tij, imzot Johan Pelushit dhe klerikëve të diocezës së Korçës. Në tingujt e vajtimeve dhe këngëve fetare kushtuar këtij momenti, ata kanë përshkruar zonën pedonale të qytetit, duke vazhduar në unazën e vogël të qytetit e për të rikthyer te katedralja Ngjallja e Krishtit. Ky ritual është ndjekur nga një numër i lartë besimtarësh ortodoks të cilët lëviznin gati në heshtje. Gjatë kryerjes së kësaj ceremonie, policia kishte marrë masa të gjithanshme për zhvillimin normal të saj, ku një vëmendje veçantë ju kushtua qarkullimi rrugor dhe krijimi të hapësirave të nevojshme për lëvizjen e besimtarëve.